Djalin, domethënë kemi as familjen e burrit as familjen tam në banesën tonë, edhe çato ndjesit desha mi përjetu. U kanë moment tepër e kum përjetu mirë, jam gëzu shumë, edhe fatmirësisht ka e çdo sa nuk kanë mirë deri pak para se me lindë. Çka ndodhi atëherë? Para se me lindë, u dasht me ime operacion, më tha mjekos, se beba e nëzuni pozitën e mëlqis tam, e nëzuni pak keq, edhe ishe në rrezik. Po, unë nuk e kom di që jam rrezik asun as beba, se mjeku jam nuk më ka tregu mu. Oke, ka ndërsu që ti nuk bën me ditë, dhe shtaj për mësë më shqetsu. A shqyqore ka thonë kjo e merë panik, shqetsuat, edhe tani normal krejt ato ndikojnë të edhe të fëmija, po edhe të gjendja emocionale e jamja. Edhe jom shku, kenaj, jom shku, jom hi, kom lindë para kohë, karoj. Fiks, jom hi njove në 36, më ka dasht me hi me lindë. Edhe, po fatmirësisht, ka kalu edhe operacioni me sukses. Të më dhonë edhe për mu edhe për djallin, gjdo sa nuk unë perfekt. Ti vetë tregove edhe për raportin tënë që nuk është se s'ke qenë ajo nana kujdes me motra që kujdeset për motra tjera, pra keni një familje prej 4 motrash edhe nuk e di prej prilastimeve, ke qenë ajo motra ma pak e lastume, a pashtë që ajo që mas shumë te kanë lastume. Dire kër u bo motra e vogël, mund do këtë që unë jënë konë ma e lastume. Pse se familja më nuk ma kam prish korë në sonë, kom thamë bapu du më shumë me bo që to, babi ka thonë, shka bëne. Kur të ishin motrat e tjera, e përke, jo se zbëne, jo se ashtë gjejka arsjeti me gjithë. Kur jom konë në pytje onë, gjithë më kanë, dishush më duke që më kanë përkro ma shumë, edhe më kanë lazru ma shumë. Tani për qëta dhe që kanë diku shumë, se unë jom shumë, edhe pse jom artu, unë jom të tëbër e lidhë me familjen ta, unë në në stopëri të e thirë mamin, të e thirë babin, të e thirë motra, të rembile, shumë shpesh me a bojnë. Në mytë të në thirë, po hajtë se që të keje, vetën unë jom shku kom në e tonë, ditën unë apet i tire. Që kanë përjetu ata familja jote, pra motrat, prindrit, këtë shkëputjen fizike, të jetesës është fjalla, se po tregën që akoma jeni edhe takoheni edhe dëgjoheni. Në për çdo ditë. Për çdo ditë. Nuk e kam prietu heq rënd, se unë e kom bleba njesën më njërë në gjitë me shpit babit tamë. Edhe u konë në misan shumë. Unë e si u që isha në mëngjes, shko isha në punë, kom punu në zyret e babi, edhe si u që isha në mëngjes, unë shko isha në punë, deri në ora 5 atë, hajtë isha në shperi, isha dhe i kërë bëjke kua me flajt, edhe do më thonë nuk është që kam prietu. Bile kur u martu mu të rajme dytë, mami kajke, edhe i thash, pëse po kanë mamë, që të për mu s'ke kajte, edhe në të mënu me shti pak me ahu, pa të ndjesin që i shkoj kjo pak ma ljargë, dhe pëse si ka shku shumë, po, a bëde në aja distanca pak. Ato në të kemi ty se kom pas, se disha që të në këjshit kam. Buri ke i pajtimet që ti mos mu ljargu ka shumë prej shpit? Po, sa i ka provu njëherë, ka dosht me shku me jetu krejt me një vend tjetër, edhe kërë më të më dhonë veç 4 ditë kom najtë edhe kom thonë në smëj pa momen edhe ja kom njësë kom kajtë. Ma vëjke, nuk kom po në njëri që është i lidhën ma shumë me prindë të vetë, se për një me e kam atë nështë ta prejqtynë lastime, prejqtynë që nuk ma kam prishkor, jom lidhë ma shumë me ta, edhe ja undjej mungesën, edhe më pushëm e shkune shumë, e vrej që mërzit na për ta. Okej, dalëna pak edhe të rjetet sociale dhe aj momenti kur ti ke gati me vetën, a ke rasishme, një vajzë shumë e bukur që nëse nuk t'kish dëgju dikush, nuk ish me ndu që është një nanë e re edhe u këthyn këtu linjat e veta, e mandej shumë edhe në trend me kohën, që shë more këtë vendimin me ndoj gjithë qka për jetës të ndë, se fletë për shumë qka po më duket. Mundohën a mi u të regu njerëzve në që ato sene që unë vetë kom osë probleme, ose ta është për shumë që jom bo nonë, kur kom u thunë për herë të parë, ma aeroplan, jom hi kom lypsë, kom po, tani kur jom marë dhe jom mundu mi u të regu njerëzve që hej që shto është, ose kur jom bebat e vogla, këtë procedurën e gërqeve, ose qëto që ka mund kanë, une nuk i kom gjithë, dikon një mundu me i shpërndo dhe me i po njerëzit që mund ndjekin. Edhe për që ata jo mundu, abedin, me konë me hapme edhe me po njerëz qka unë mi ofru. E ke ditë prej filimi që kime qenë kanë që intenzivisht e gatë shpre për me publiku video, apo kemi së me krej pak? Kur ju me të shatë zonë, njëherë dësha pak avdhin, hajte lo pak në seri, ose më se di njerëzit, une
për një me nuk është që jom vrejt edhe kur jom konë shumë shtatë zonë nuk jom vrejt në ashtë da din mujnë e gjosht s'kan mujt me dit njerëzit që unë jom shtatë zonë se jom konë e dopt edhe s'ka e ke atë fizik nuk e kom njëpë në paracitje edhe tani normal po pastaj kur linda e shisha që mu po më vynë që ato dhe tani thësha pëse më smini mundi kujt pëse më smini mundi nënës që më për cjellu më shkrujshën për shambull nëna të reja më abishin e asë po të konë fëmija në aeroplana a pëtën së më karo më u thu roje i vogël i ka pas 7-8 muj kër e ko marrë në këna bëthem 6 orje në ashku në Dubaj më pushime me burrin po jo mënu që ato sene që unë e për veti i kom po atë mangë ta, me i qitë edhe me ju të regu, edhe normal, se kom pasë problem me i shpresë, e disha që ka njërës që dojnë me një që ato sanë, dhe dojnë me mësu diqka prej ty në. Kush prej jush, ti ose bashur të ishit me entuziasm për me ditë gjinine e bebit? Na të dëtë këna do ashtë me pasë qikë. Edhe kër i nga shku, edhe nuk e di pëse mami jam gjithë të ke ju, djali ki, ka pasë atë minimin që djali. O fjallë të nonave, edhe tash mutrat e mija, na jena familje me qika. Edhe tash të kena qef qika, se e dim që është me rrit një qikë, edhe me pasë qika në familje. Edhe tash, kër nga ka thonë mjeku djali, më që akum po au kry, në kësha u kry kontrola dhe tash kom fillu që atëherë mu stresu se të isha diqysh djallë, nuk diqysh do të me rritë, nashtë ashtë ma ndryshe, diqysh djamë tjenë ma talet, jënë në skim shumë të isha mi vesh. A ti ishe bugati me... Une, sanin e parë që e kom blie kër e kom marrë bashkëm shtatë zonë, nuk o një pustanë se të isha të njëllë një qi. A mu të dytë e kena prit mirë tani normal, me rëndësive që me konë një shnoshë dhe sot ku me ditë që kam në thonë, asë ndrojmë rojen. E, pra, kuptohet. Sa, a ka pas në një moment për gjatë publikimit të vetove dhe të ndarjes copave tjetës tonë e përjetimeve që nuk janë pritë shumë mirë ose të pak të në qoftë edhe një komend i dikujt të ka bo me mendu dyherë, a me vazhdu me publikua jo? Une nuk është që i ledzoj kështu shumë komente negative ose po sani që më ka stopu, sani që më ka stopu pak për mos me postu shumë djali nuk onë se momentin që e pësë isha një fotët temën, ka ndodhë që ka marrë ma pak dishmëri, ma pak loj ka ma shumë, edhe tash djali i merke ma shumë, dhe qysh e ka pas një periud djali që vishë më smujke, edhe tash këto mendimet e tjerve, jo mësyshe, edhe qaj o konë që më ka ndiku ma shumë, që onë mësë me postu mo djalin, edhe me fillu vishë me postu normal, postoj rëthina, rëth eksperiencave që i hasëm na për dishmëri, ose qka do që e shëtë nevojshme mju për cilë audiencës tam, po djalin tash të po mënona ma pak. Roj, ma i famë shumë se të të me, ma i kërkumë. Vire një harë, unë konë, kanë me një dark, dikon me familje, dhe ta shelëshova unë djallin në restoran, a ju sëllë kërët tavolinës, edhe ja bunë që i kërroj, roj, hajtë të onë. A dhe më shkruj, unë kësë këmë tash kupen jamu i të djallin të. Sa mu e kom po në TikTok. I ka po. Lërina, keni pas dhe një dasëm shumë të bukur, shumë të madhështore, që besa ka qenë edhe prej atyre dosmave të shpërndara shumë në përjetës sociale. A je marë komplet vetë me organizimin, me detajet, apo ki pas që je vësht me shiju atë natë edhe mos me ditë se që ka po të pretë? Une je marë me krejt detajet, vësht me fusonat nuk je marë. Do më thonë, fusonat nuk i kom pas prioritet, edhe pse i kom pas 4, që i kom ndru në darësëm, po kom pas qaf ma shumë mirë me kitë pjesën e dekorit, salës, ushqimit, edhe do më thonë, fusonat ku t'jale? Mutrës, ja, ku më dojnë kretë në dora, soj, ajo merë vash ma shumë, edhe dëqysh, do isha me po që ka po më bëna jo, edhe për një me jënë kohën diçka që kretë ju kam pëlqyë. A ka pas në moment si kletë shumë gjatë asmës? Momenti ma i si kletë shumë u kohën, kur...